Gjukata Kushtetuese pritë të japë vendim për kërkesën e paracitur nga kuretari Partis Liberale Egjiptiane veton Berisha, dy vjetë më parish kandidati për deputet nga Partia Liberale Egjiptiane ka bërë një kërkes në Gjukatën Kushtetuese të Kosovës me pretendimin se janë shkelur të drejtat gjatë zjedhjeve të vitit 2021. Berisha pretendon se në këtë proces për shkakt të orkestrimit të votave, kandidatët e inisiativës rome janë zjedhur deputet në mënyrë të kundë realishme, ndërsa a i kam betur jashtë kuvëndit. Kushtetuesja që po trajton këtë qështje nga 2021, thotë së është duke u marë me seriozitet të lartë, por që nuk ka ndo një afat të përcaktuar kushtetues o ligjor për vendim marje në këtë rast. Gjukata i trajton të, të gjitha kërkesat në bazë të procedurave standartet të e e për shqyrtimin e tyre dhe kozjatja e vendimarjes në kërkesat e parashtruara nuk varet detyrimisht nga koha e registrimit të tyre, por nga kompleksiteti qështjes që mund të mbërteje një rast konkret. Si gjdo kërkes individuale, nëse Berisha fiton rastin në kushtetuese, a pretendon se një deputet nga komuniteti ju jo serb do të ahumbas mandatin. Një precedentin gjashëm, kur një deputet ka humbur pozitën gjatë mandatit, është a i jetë hemarifit. Me gjitha të në rastin e ti, vota ka qënë përcektuese për zjedhën e qeverisë u thequr nga Abdullah Hoti, qka qo edhe në shpallin e zjedhëve të jashtë zekonshme. Në rastin aktual, të ngritur para gjukatës nga Berisha, deputetët, mandati i të cilve kontestohet gjithashtu, kanë marrë pjesë në votime të rëndësishme, si kurse zjedhja e qeverisë dhe zjedhja e presidentës Republikës, por dalimi është se ato nuk janë vota përcektuese në asnjërin rast, pavarësisht kësa i njësë të qështjeve ligjore, ngrenë pikpyetje se mund të ketë implikime në legitimitetin e këtyre votave, ku theksohet se ku një autoritet shteti merë dhe tyre në përcektuar në kushtetut dhe deputetet të cilët kanë votuar nuk kanë legitimitet dhe legitimitet të plot, atër dhe tyre e tyre është përkoshme nëse rasti konkret në kandidati për deputet fiton, presidentja duhet të ja për dërheqen, ka thënë në një prononcim për mediat, ka drikërezi u ishë në nënkryetare i gjukatës kushtetuese.